Merkatoja e verës po hyn në fazën më intensive ndërsa krahas transferimeve të bujshme vëmendje të veçantë po merr edhe tregu i futbollistëve të lirë. Mes emrave më të njohur që aktualisht janë pa kontratë spikat edhe mbrojtësi i kombëtares Elseid Hysaj. Futbollisti 31 vjeçar i cili mbylli aventurën e tij me Lazion është një nga profilet më me përvojë në listën e lojtarëve të lirë dhe përbën një mundësi interesante për klubet që synojnë të përforcojnë repartin defensiv pa paguar karton transferimi. Me një karrierë të pasur në Serinë A, ku ka veshur fanellat e Empolit, Napolit dhe Lazios, Hysaj sjell eksperiencë të konsiderueshme në nivelet më të larta të futbollit italian. Aftësia e tij për të luajtur në të dy krahët e mbrojtjes, si në të djathtë ashtu edhe në të majtë, e bën atë një alternativë të vlefshme për shumë skuadra. Edhe pse klubet e interesuara nuk do të duhet të paguajnë dëmshpërblim për transferimin e tij, një marrëveshje eventuale do të kërkojë investim të rëndësishëm në aspektin financiar, për shkak të pagës dhe komisioneve që shoqërojnë transferimet e lojtarëve të lirë. Në javët e ardhshme pritet të ketë zhvillime rreth së ardhmes së Hysajt, i cili mbetet një nga futbollistët shqiptarë më të vlerësuar në tregun europian dhe një emër që mund të tërheqë interesin e disa klubeve në Itali dhe jashtë saj. Arta Kurtulan po vëzhgohet nga skautët e Fenerbahçes. Ky është lajmi i keq për kombëtaren e Shqipërisë, e cila mund të privohet nga shërbimet e tij në të ardhmen. Në Turqi është një limit për aktivizimin e lojtarëve të huaj dhe pikërisht ky fakt e ka penguar Kurtulanin te Göztepe që të luajë për Shqipërinë. E njëjta gjë ka shumë gjasa që të ndodhë te Fenerbahçe. Gjigantët e Turqisë do dëshironin që ta federonin si futbollist turk, ndërsa po ashtu mund të shtohen mundësitë që të përfaqësojë Turqinë. Kurtulan ndërkohë vazhdon të tërheqë interes nga jashtë vendit, opsioni më i mirë për kombëtaren do të ishte një transferim te kampionatet e tjera të Europës. Armando Broja u aktivizua titullar dje për Burnley, që luajti miqësoren e radhës në Amerikë. Sfida me Columbus u mbyll në barazim 1-1, ndërsa ishte edhe debutimi i trajnerit Nicky Hayen te Burnley. Broja luajti vetëm në pjesën e parë, siç ndodhi me shumicën e formacionit titullar. Në pjesën e dytë ndërkohë u shënuan golat. Burnley Express, që kujdeset për notat, por edhe një koment pas ndeshjeve, tregoi vlerësimet e tij edhe për miqësoren e djeshme. Nota 6 për Brojën. Përveç një kthese të zgjuar pranë mesfushës, nuk më kujtohet ta ketë prekur shumë topin. Ose më saktë, thuajse fare, shkruan portali pranë Burnleyt. Ish-trajneri i kombëtares shqiptare Silvinjo vijon të ndjekë me vëmendje ecurinë e futbollistëve kuqezi edhe pas përfundimit të aventurës së tij në stolin e Shqipërisë. Në një intervistë për median turke Karar, tekniku brazilian u ndal veçanërisht te Ernest Muçi, për të cilin i rezervoi vlerësime maksimale duke e cilësuar një futbollist të nivelit të Premier Ligës. Silvinjo foli dhe për konkurrencën në kombëtaren shqiptare, cilësitë e mesfushorit kuqezi dhe bindjen se ai ka potencialin për të bërë një tjetër hap të madh. Trajneri i Trabzonsporit Fatih Teke e ka cilësuar Ernest Muçin një futbollist të nivelit të Premier Ligës. A ndani të njëjtin mendim? Muçi është një lojtar shumë i mirë me kapacitet të lartë teknik, në të njëjtën kohë ai ka dhe një aftësi të madhe për të shënuar gola. Po zhvillohet shumë dhe sigurisht që ka ende shumë hapësirë për t'u rritur, për një futbollist kjo është shumë e rëndësishme. Në kombëtare kishte shumë konkurrencë për atë pozicion, por ne ishim të bindur se ai nuk ishte vetëm një futbollist shumë i mirë, por dhe një njeri shumë i mirë. Ai ka qenë gjithmonë një nga lojtarët tanë më të rëndësishëm. Muçi mund të luajë në Premier League dhe nëse arrin këtë, kjo do ta ndihmojë të rritet shumë në karrierën e tij. Ashtu siç ka thënë trajneri i Trabzonsporit, edhe unë mendoj se Muçi është një lojtar i nivelit të Premier League, besoj se ai do të arrijë nivele edhe më të larta në karrierën e tij. Ju keni punuar me Felipe Auguston që në moshë të re. Ai ka përmbushur ai pritshmëritë tuaja. Po, është e vërtetë. Kam punuar me Felipe Auguston kur ishte ende shumë i ri, por ai spikaste për forcën fizike dhe cilësinë teknike. Si shumë futbollistë të tjerë dhe ai është zhvilluar shumë me kalimin e viteve. Tashmë mund të luajë në role të ndryshme në fushë, një cilësi që karakterizon futbollin modern. Eksperienca në futbollin turk dhe te Trabzonspori ka ndikuar pozitivisht në zhvillimin e tij. Zeniti ka transferuar një lojtar të gatshëm dhe me shumë cilësi. I uroj suksese dhe besoj se do të ketë sukses edhe atje. Keni punuar me Arsene Wenger dhe Pep Guardiolën, cili prej tyre ju ka ndikuar më shumë? Kam pasur vërtet mundësinë të luaj në klube të mëdha dhe në kampionate të mëdha dhe gjatë këtij procesi kam mësuar shumë. Në 10 vitet e fundit futbolli ka bërë përparime të mëdha në aspektin teknologjik, në stërvitje dhe në taktika. Për t'iu përshtatur këtij evolucioni është e domosdoshme të vazhdojmë të punojmë dhe të përditësojmë vazhdimisht veten. Futbolli mbetet i njëjti sport, por sot luhet me një ritëm shumë më të lartë se më parë. Arsene Wenger dhe Guardiola janë disa nga trajnerët me të cilët kam pasur fatin dhe kënaqësinë të punoj. Të qenit pranë tyre më ka dhënë shumë. Kam mësuar nga të dy, ata të dy duan të luajnë futboll të bukur dhe u japin përparësi lojtarëve teknikë, konkurrues dhe me aftësi të larta për të punuar në grup. Brazili u eliminua nga Norvegjia në Kupën e Botës, si e vlerësoni paraqitjen e ekipit të drejtuar nga Carlo Ancelotti? Kupa e Botës është gjithmonë një turne shumë i vështirë. Brenda vetëm një muaji të gjitha kombëtaret luajnë me një intensitet shumë të lartë pasi ritmi i kompeticionit nuk lë vend për gabime. Fatkeqësisht Brazili u eliminua dhe tani duhet të kalojë një proces rinovimi diçka krejtësisht normale për një kombëtare. Ancelotti është një nga trajnerët më të mëdhenj në botë dhe jam i bindur se do të ndërtojë një kombëtare të fortë për turnetë e ardhshëm. Mancini me të cilin keni punuar më parë ka drejtuar Galatasarayn, a do të dëshironit dhe ju të drejtonit një skuadër në Turqi? Po, është e vërtetë, kam punuar me Roberto Mancinin tek Interi. Ai është një trajner i shkëlqyer që pëlqen të ndërtojë skuadra me futboll cilësor. Është një fitues i lindur dhe karakteri i tij është një nga cilësitë më të mëdha si trajner. Nga viti 2016 deri në 2019 kam qenë pjesë e stafit të kombëtares së Brazilit, ndërsa nga viti 2023 deri në 2026 drejtova kombëtaren shqiptare. Këto eksperienca më kanë dhënë shumë dhe për këtë arsye e shoh veten si në drejtimin e një klubi, ashtu edhe të një kombëtareje. Ndihem shumë komod në të dyja rolet. Më pëlqejnë futbollistët teknikë që e kuptojnë mirë lojën. Si trajner objektivi im është t'i jap ekipit një identitet dhe ta udhëheq drejt suksesit. Pjesa taktike varet gjithmonë nga grupi i lojtarëve që ke në dispozicion. Gjatë periudhës që isha trajner i kombëtares shqiptare kam ndjekur shumë ndeshje në Turqi. Është një vend që jeton me futbollin. Stadiumet kanë një atmosferë fantastike dhe kampionati është shumë fizik e konkurrues. Gjithashtu kam vënë re se ka shumë futbollistë të rinj me cilësi të lartë teknike.